Përshëndetje të dashur televizionistë të televizionit të reja që takojmë sërish në edicionin informativ. Lajmi do t'i fillojmë me aktualitetet që kanë të bëjmë me vendin tonë. Më 30 mars do të shpallim rezultatet përfundimtare të regjistrimit të popullsisë. Po përgatisim ngjarje në sallën e Filharmonisë. Presim 20 vjet për të dhënat e regjistrimit. Do të presim edhe 12 ditë të tjera. Çdo qytetar kishte të drejtë të regjistrohej sipas dëshirës, deklaroi kreu i Entit Shtetëror të Statistikave Apostol Cimovski, transmeton portal.mk. Ai deklaroi se është iluzion të presësh rritjet e popullsisë kur ka rritje të emigrimit. Cimovski tha se para 16 vjetësh është bërë strategji demografike, e cila ishte shumë e gabuar. Na kanë emigruar të rinjtë që mbartin natalitetin, duket një lloj tjetër politike, dhe kur merren masat më të mira, nuk mund të pritet një bum demografik. Secili prej nesh duhet të ketë mundësinë për punë cilësore. Faktori i dytë, mundësia për arsim cilësor, duhet shëndet cilësor dhe komunikimi mirë dhe së pesti, nevojat njerëzore të kenë mundësi të plotësohen kudo. Problemi është edhe migrimi në nivel të brendshëm, thot Apostol Cimovski, drejtori i Entit Shtetëror të Statistikave, në Studio 10 në TV24. Regjistrimi i popullsisë të Maqedonisë së Veriut u zhvillua në muajin shtator, ndërsa sipas afatit ligjor, rezultatet duhet të shpallin më së vonë deri në muajin mars. Qeveria ka angazhuar Ministrinë e Financave të siguroj 120 milion denar për organizimin dhe sigurimin e vendosjes dhe shërbimeve shtese për qytetarët e Ukrainës që si refugjatë të luftës eventualisht do të arrinin në vendin tonë. Këto mjete do të transferohen nga shërbimi për punë të përgjithshme e cila është angazhuar për realizimin e këtyre aktiviteteve, tekson pres shërbimi qeveritar duke njoftuar këtë vendim të sjellën nga seancë 30. Qeveria në mbledhje ka konstatuar ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për mbrojtje sociale, për pagesë të shtesës për shfrytëzues të ndihmës e garantuar minimale në lartësi për 1.000 denaro për muajt mars, prill dhe maj 2022. Pres shërbimi qeveritar informon se ndihma është dedikuar për kategorit më të rizikuar ato qytetarëve, që të zbuten pasuja nga kriza ekonomike dhe goditja çmimeve të shkaktuara nga pandemia COVID-19 dhe kriza energjetike. Zëvendës kryeministri obliguar për çështje evropiane, Bojan Maricic, në kuadër të vizitës në Tiranë, u takua me zëvendës kryetarin e qeverisë së Shqipërisë, Arben Ahmetaj, me ministrin e punëve të jashtme, Olta Gjaçka, dhe Zep Mazi, negociues i përgjithshëm për aderimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Siç kumtoi sekretariati për çështje evropiane në takimet me përfaqësuesit e lartë shtetëror, edhe një herë u konfirmua qëndrimi se dy shtetet nuk heqin dorë nga Bashkimi Evropian, edhe krahas propozimit pritje si dhe rëndësin që bëja të mbështesi procesin e integrimit të Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Dy vendet mike ka në rrugët të përbashkët në antarësimi në familjen evropiane, rrugën në të cilën të reguan pjekuri edhe për integrimi rajonal edhe për bashkëpunimin i cili i konfirmohen ndër aktivitetet e ndërmara me iniciativën e Balkanit Perëndimor. Është koha të valorizohet ajo që deri më tani e kemi arritur në pjesën e reformave edhe Maqedonisë së Veriut edhe Shqipërisë të jepet data për fillimin e negociatave me Unionin, potencioi zëvendës kryeministri Maricic në takimet me homologun e tij Ahmetaj dhe zhefen e diplomacisë Gjaçka. Në takim me Mazi, negociuesi kryesor për aderimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, bashkëbiseduesit u pajtuan se fokusi në periudhën në vijim të dy shteteve do të vendoset që të sigurohet gatishmëria e plotë e administratës shtetërore për procesin e negociatave aderuese, i cili do të përgjigjet në metodologjinë e re. U hap edhe çështja për rivitalizimin e marrëveshjes për bashkëpunim për eurointegrim nga viti 2021, si dhe mundësia për kufizimin e takimit të parë të Komitetit të Përzier, të parapara me marrëveshjen për bashkëpunim. Ëmbla e vogël nga Gostivari, një vajzë me sindromën Down, e cila ishte penguar të vijë mësimin e rregull në një klasë, është diskriminuar, ka konstatuar Komisioni për mbrojtje nga diskriminimi, për cilë Telegrafi Maqedoni. Komisioni ka hapur rast për ëmbla Ademin me tre shkurt. Antarët e komisionit për një periudhë diavore dëgjuan të gjithë palët e interesuara, prindërit e ëmblës, mësuesit dhe psikologun e shkollës, mjekun e ëmblës, por edhe prindërit e fëmijëve të tjerë të klasës, të cilët kundërshtuan që ëmbla të vjonte mësimet e rregullta me shokët e klasës, duke deklaruar se ajo kishte sjellje agresive dhe i tremte fëmijët e tjerë në klasë. Kryetari i komisionit Kire Vasilev, i pyetur nga Nova, tha se në rastin konkret pas bisedimeve është konstatuar diskriminim dhe janë dhënë rekomandime.
pas mesnatu liruan çmimet e derivateve të naftës. Benzinat pas mesnatu liruan për 2 denar për liter, ndërsa çmimi i dizelit u lirua për 3 denar. Nga data 18/3/2022, ora 00:01, çmimet maksimale të derivateve të naftës janë: benzina për motorë Euro Super BS95, 79.55 denar litri. Benzin për motor Euro Super BS98, 81.55 denar litri. Nafta për motor Euro Diesel BS, 76 denar litri. Vaj për djegje ekstra i lehtë, 1, 72.55 denar litri. Dhe mazut M1 SU, 54.521 denar për kilogram. Këto ishin materia që kanë ndodhur në vendin tonë, e lajme do t'i vazhdojmë me aktualitetet që kanë të bëjmë me rajonin tonë. Në Qendrën për Kulturë, në organizim të shoqatës Qendra për Zhvillim të Qëndrueshëm të Komunitetit në Tibër, u organizua dhe prezentua analiza e projektit Komuna Digitale Qytetar të Kënaqër, një projekt i Unionit Evropian që këtë bëjmë me digitalizimin e marrjes së dokumenteve në nivel lokal, respektivisht në komunat. Ky projekt i cili ka përfshi 4 komuna, mes të cilëve edhe komunat Dibër dhe Qendër Zhupë, në fillim ka realizuar anketa e pastaj edhe biseda konkrete me qytetarë dhe pastaj janë evidentuar dhe janë dhënë analiza rreth shfrytëzimit të digitalizimit në dhënien e dokumenteve. Sipas të dhënave të analizës, të cilët u prezentuan nga koordinatorët të projektit Shujp Marku dhe Flamur Mulladauti, në komunën Dibër dhe Qendër Zhupë, në pjesën dërmuese dokumentacioni merret në mënyrë tradicionale e jo në mënyrë të digitalizuar. Ngec digitalizimi, edhe pse kuadrat në komunat janë në nivel të duhur, respektivisht në të dy komunat Dibër dhe Qendër Zhupë. Mënyra tradicionale dhe mënyra e punës mundëson shpejt dhe marrjen e dokumenteve në momentet e kënaqura, por si që thuhet në analizë, koha na detyron që të fillojmë më shumë që dokumentet t'i kërkojmë dhe t'i marrim në mënyrë elektronike. Në këtë takim morëm pjesë përfaqësues të komunës Dibër, të krijuar nga kryetari këshillit të Dibrës Fuat Spahiu dhe të Qendër Zhupës, të krijuar nga këshilltari Fehmi Skender, pjesëmarrës ishin edhe në përfaqësues të shoqatave qytetare. Gjatë ditës së djeshme nuk pati të sëmur nga COVID-19 në komunat Dibër dhe Qendër Zhupë. Këto të dhëna i kumtuan përfaqësues të institucioneve shëndetësore të vendit. Nuk pati as të shëndosh, prandaj, edhe më tej, në di komunat në fjalë aktualisht aktiv janë 10 pacientët të infektuar nga virusi COVID-19. Nga fillimi pandemis para 2 viteve, deri sot, numri të sëmurëve nga virusi i rezikshëm është 1.660 persona. Në spitalin modular të Dibrës ka vazhduar vakcinimi për mbrojtjen nga COVID-19. Këtu realizohet vakcinimi me vakcinat të para, të dita dhe të treta. Një interesim i madh për të vakcinuar ka për vakcinën e tretë, sidomos nga personat të cilët janë të moshuar dhe janë mbi 65 vite dhe persona me sëmundje kronike. Vakcina e tretë është Pfizer. Para dy ditësh vazhduan punimet për ndrimin e valvulave të vjetra të ajrit dhe të ujit me valvula të reja në ujësillësin Rosok Dibër. Kryetari i komunës Dibër, Hekuran Duka, ka informuar se projekti investuar nga komuna Dibër për ndrimin e valvulave për të ajrit dhe të ujit në ujësillësin prej burimit Rosok deri në rezervarin kryesor të Dibrës vazhdoi edhe pardje me shumë sukses nga firma kontraktuese në tender CMC Holding nga Shkupi. Sigurisht, ndërmarrja komunale publike standard ka ndihmuar në këtë projekt dhe kujdeset për mbarvatjen të punës në teren. Punët me ndërprerje do të vazhdojnë edhe javën e ardhshme sipas një plani pune deri në realizimin final të projektit, thekson kryetari Hekuran Duka. Sektori për punë të mbrendshme në Struga, në përmjet zëdhënësit të ti, Stefan Dimoski, ka informuar se para dinetësh në një bazen të banjave të Kosovrastit është mbitur një vajzë minorene 8 vjeçare. Dimoski ka informuar se mbitja është paraqitur në policinë e Dibrës para dinetësh dhe potencon se në trupin e vajzës nuk janë gjetur shenja dhune. Hetimet janë realizuar nga institucionet kompetente.
Të dielën në ora 15 në stadiumin e qytetit në Dibër, në xhiron e 20, futbolistët të Korabit në kuadër të ligës së ditë perëndim presin ekipin e Sileksit nga Kratova. Është një derbi i madh, thot kryetari i klubit Habib Kllovoçishte, i cili shton se pritet një masovitet i madh në stadium. Do të ketë një ndeshje të rëndë, duke marrë parasysh cilësinë e miqve nga Kratova, thot Kllovoçishte. Momentalisht Korabi është në vendin e 7 të tabelës. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë, miru pafshim.